Këpër i Allahu, obligim në qjell. Ditën e gjykimit, kush ndriçon si djell. Pes herë në dit, kush në thret në takim. Eja në namaz, eja në shpëtim. Gjymtyrët në namaz, toka që i prek. Asjarri gjëhnenit, jo nuk do t'i djek. Mendimin për Zotin, dynja qysh ta kesh. Ashtu në ahiret, atë do t'a gjesh.